Edhe pse dy barazime në të dy javët e shkuara nuk kanë dhënë rezultatin e pritshëm për ekipin e Veleçikut, çka do të bënte që të ishin në krye të grupit. Përsëri jo vetëm që synohet, por ambicie që ndrojnë sërish tek lojtarët dhe stafi teknik i Veleçikut, që mbase duke filluar nga kjo javë, që është edhe java e fundit për fazën e parë, ku Veleçiku do të presi në shtëpinë e vet ekipin kryeqytetas Internacional. Trajneri I Veleçikut, besnik Duli, shprehet I bindur për një rezultat pozitiv. Ekipi faktikisht pamarësisht rezultateve që kanë arritur dy barazime në transfer, ekipi është shprehur mirë, por problemi I mos konkludimit para porte në ka bënë që ne të mbasim ato 4 pikë të çmueshme që do ishin shumë të vlefshme për ekipin dhe sot ekipi do të ishte në pozita kryesuese. Nuk është pavësi e skuadrës në tërësi, se skuadra është shumë solide, është shumë kompakte dhe del shumë bukur për raportet, por aty mungon lojtari gol. Dhe kjo është defekti më I madh që ka ekipi jonë në gjithë këtë fazë të parë. Ne jena përgatitur seriozisht në gjitha drejtimet, e kena vlerësuar shumë ekipin Internacionalit të Tiranës dhe menoj që ekipi do të shprehet jashtëzakonisht mirë në fushën e vet dhe do të marrë 3 pikë rrallës, të cilat e kanë fut ekipin ton në vallën e pretendentëve. Pra, jena 3 pikë larg vendit parë. Problemet në repartin e sulmit, por dhe problematiket e shfaqura së fundmi për pagat e lojtarve, apo edhe bojkotimi publik I ultrasve të Veleçikut, si rrjedhoja një proteste në bashkinë Malësie Madhe, ndoshta do të ndikojë jo pak edhe tek ky takim, ku siç u shpreh tekniku Duli, mungesa e lojtarit gol dhe lojtarit të 12 janë jo të favorshme për ekipin.